që me 60 e ka pot me 90, edhe kur të tha mune zgopin mone që ma ndryshan mu qeshtën, 160 e ka pot me 90, ti zbun garantan me qitosa, edhe vazi që po mjetë që kërë ki qenë mune. Nuk gudzone piskit spital se shvej për penale. Jo, ti më gëndu, ti më gëndu. 191 me 115, motrat për jamatin edhe po rajnë për fujnë 160. Që po 160 për rajnë, për rajnë. Që me dyjat njët, me dyjat njët, qëtëm, qëtëm, një gjithëm, me dyjat njët. Dhe se jamata me këto, mirë për që taj e përthët, zbëm kjo. Aje po 160. Aje përthët, zbëm digitali. Kjo edhe kjo, dyjat njët për jashtë. E ajo po rajnë 160 e këtë bërë. Aje, aje. Vjen doktore, motën me digital nuk e motë. Se motë dhe dishtë? Ja, analog e kina, se të qëllë e kome akara. Njëjtë është tuja motë. Se kartë të ta? Unë e mishë me këto, ja motë se zguzoj. Hajde ma tja njëherë që me shito, edhe me shato. Qërë po vjen doktore, qëta është edhe prezin doktore. Se e thërëm doktore? Për të jësë nuk beson, dhe kush prezin doktore? Vjen, qërë doktore? Kësë është oshë e besivë i motër? Aparatin në nuk motë me digitat, bërë mba kuptane, zguzoj me motë me digitat. Unë e zbazunam ta. Po të e, zotni, nga me shparë doktore, në thërëm një njerë doktore që në tatë mja për eksalitojna. Fa, s'pona personi, s'pona personi. Jo, jo, kjo mos dëshënë, unë me digital se moti. Po t'kallëzoj bërë. Unë e tregova që më moti. Po të moti që dhe t'vjetë e moti po kësë tem shtypja. E ani, po. Nuk duhet me kry fakultet për me moti shtypja. Oj, dhe kështë, në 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 shpa, në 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 piskit spital, ty nuk gudzon e piskit spital se shvej për penale. Jo, ti më ke indum, ti më ke indum, jo dhe ti më bëja. Nuk ke indum, të në njëri e doktore, po dhe ka dhe se ka përshkime. Po që e këm ta dashën e me dhejnë se shkërë u ka. Dhe si që ke në lëndë të do për rrëmë. Me nuk rrëmë mëre që shë rrëmë të sionë. Unë e mokja petë, a më në të më për rrëmë. Unë e mokja petë, a më në të më Strasht e ka 210? Ke 210, e bu ke edhe me sy vërin. Shë vërjet edhe me sy.